komponenta kryesore për cilësinë e arsimit sigurisht që nuk është emri një shkolle, është aktiviteti që zhvillohet në atë shkollë. Mirë po, gjithashtu nxënësit dhe të punësuarit në një farë mënyrë duhet ta ndjejnë shkollën si të tyre, edhe nëpërmjet emrit që mban ajo shkollë. Nëse ju sot zhvilloni një anketë me nxënësit e kësaj shkolle ku gjendemi sot se kush është moshapijate, unë ju garantoj që 99.9% nuk do ta dinë se kush është ai. Kështu që është një proces që ne duhet ta ndjekim, është një proces që duhet t'ua përshtatim rrethanave aktuale, t'ua përshtatim edhe nevojave të nxënësve dhe të prindërve dhe të punësuarve, dhe shpresoj që në bashkëpunim me komunën e Tetovës të paktën për këtë shkollë ku jemi të gjejmë një zgjidhje sa më shpejt. Faleminderit. Çfarë bëhet për shkollat tjera? Është procese. Thash nuk duhet ngutemi, mirëpo më me rëndësi është që nxënësit dhe të punësuarit në atë shkollë ta ndjejnë shkollën si të tyre, edhe nëpërmjet emrit që mban shkolla.